Sot, në qytetin e Kavajës, fëmijët e kopshteve të qytetit festuan një traditë të lashtë, festën pagane të 14 marsit, e njohur ndryshe si Dita e Verës. Festimet janë zhvilluar në parkun e qytetit, ku ka pasur një atmosferë të ngrohtë dhe festive, me shumë fëmijë dhe prindër të pranishëm. Për këtë rast, Bashkia e Kavajës ka marrë masa të posaçme për të organizuar aktivitetin në kushte sa më të mira, duke siguruar animatore dhe nxënës që morën pjesë në festivalin e qytetit. Si dhe grupin e valleve tradicionale. Gjithashtu, ambientet janë rregulluar me tavolina, ku fëmijët e kopshteve të qytetit kishin përgatitur ushqime tradicionale për këtë festë dhe i kishin ekspozuar ato për t'i ndarë me të gjithë të pranishmit. Në këtë ditë festive, kryetari i Bashkisë Kavajë, zoti Fisnik Qosja, vizitoi fëmijët dhe bashkë me ta festoi këtë moment të veçantë. Ai tha se, lumturia e fëmijëve të qytetit është edhe lumturia ime, por edhe e gjithë Bashkisë Kavajë, duke shtuar se këto aktivitete janë një frymë, i japin jetë qytetit tonë dhe krijojnë mundësi për të zhvilluar traditat dhe kulturen tonë. Dita e verës simbolizon ardhjen e pranverës, kështu që ne si bashki ky lloj aktiviteti na motivon që akoma më shumë të kemi sa më shumë festa apo aktivitete të këtij lloji në qytetin e Kavajës. I japin vlerë, i japin kulturë, i japin hijeshi këtij qyteti kaq të bukur që na ka falë Zoti. Kështu që unë s'du t'ju zgjas, vetëm t'ju them ta kaloni sa më mirë, gëzuar në familjet tuaja dhe mbarësi. Festimet vazhduan gjatë gjithë ditës dhe arritën kulmin deri në orët e para të pasdites, duke sjellë një atmosferë të gëzuar dhe ngrohtësi për të gjithë qytetarët. Ky aktivitet ka kontribuar në ruajtjen dhe promovimin e traditave të qytetit, duke bërë që 14 marsi të jetë një ditë të veçantë për fëmijët dhe familjet e Kavajës. Kështu, festa e 14 marsit në Kavajë nuk ishte vetëm një ngjarje festive, por edhe një mundësi për të bashkuar qytetin dhe për të sjellë buzëqeshje në fytyrat e fëmijëve dhe të prindërve. Për Kavajën, Dita e Verës është një mundësi për të festuar me ngjyra dhe gëzim.